Më mblon vesh në aty përgatit e ushime. Sot në kuzhinë është ambient komod për ty edhe i familiarizum për quj. Po punën e parë si kuzhinjar, a ke pas të vështirë me kërku, me gjetë? Puna e parë si kuzhinjar ka qenë spontane, nuk ka qenë diçka që kam shku i drejt për ditë që të bëhem kuzhinjar. Kam fillu kështu si mbarova shkolla mesme me një pizzeri, në pregaditje, nuk ka diçka që kum shkuat të bëhem, ose realisht qa që kam qenë se një gotuj dikun s'kam ditë tja që se lemu të bëhem kuzhinjar. Po, kështu dalë nga dalë, në mam i e bentru. Nuk po flasë në pjesën kur ke përfundu trajnimet dhe ke vendosë me u bo kuzhinjar për atë periud. Po, do të njëri tjenë shumë me vëndet dhe me qaf kush kësh me bo punën në kuzhinë, se në kuzhinë nëse nuk je vetë vetja, ose nuk e punon me dashuri, nuk del as pjata e bukur, se gatimi do të jetë me dashuri edhe me ndje gatimi. Nëse në moment që nuk e bon ata, ka me pas ngecje në qatë përgatitjes. E unë jam i habientum, jam rehat, jam relax, më punë se e bëjmë me dashuri e bëjmë. Punëtorën e parë, a ke kërku, a ka ardhë me kërku punët e te? Punëtorën e parë, jo që e kom kërku, se kom kërku, po ka ardhë të une si fatë për mu. Për shkak se atëhere, nuk ka pas, kërë kom kërku punëtorën, nuk ka pas rjetët sociale, nuk ka pas Facebook, nuk ka pas këto për posë telefonat e shpisë. Dhe shtu që ka ardhë si rasisht, kështu që edhe ka qenë punëtore e parë, po ka qenë punëtore në dërmat mirat. Edhe sot dhe kësaj dite e komat punëtore. Kërë për flasim për relaksje në punë, ti gatun edhe në natyrë? Po. Ku të flenë ma shumë ty, në natyrë apo në kuzhinë me gatu? Më mblon vesh në natyrë përgatit e ushime. Se du natyren, tjetë në kohë, e du edhe kuzhinën edhe i kombinoj të dyjat. Qka dalën gatimin në natyre dhe në kuzhinë, në sensin e përgaditjes edhe? Në kuzhinë është ma letë, se i ke sistemum gjitha, i ke pajiset, natyre është një farsfide, se i bëndë me dhezë një zjarë, ka një nuk dhezët zjarë, janë të sfidet, po e ka atë atë dashurin dhe veçantë kur përgatit diçka natyrë. Ndje ma rahat, ma i relaksum kur bëjnë përgatit i natyrë. Qëka ka qenë një ngecje e parë që e manë menë natyrë që e hasën të? Nështëta zjarëmi në këdit me... Po të thash, zjarëmi është mas... Ajo farë sfida kur përgatit natyrë është. Se mund të qëllojnë koha e vrandë, mund të qëllojnë me shi, ki dëshit bëshë gjerime, ka era, ka këtë, janë këto që është sfida ma e veçantë këtë bërgatit në natyrë. A të ka ndohë me shku në e natyrë me gatu edhe me harru, diçka që është shumë esenciale për bërgatim? Jo, po harrot diçka. Por në kuzhinjerat ja bëjmë zilën. Si ja këni dalë me menagju punën në lokal, punën me gatim, me konë bashkëshorte edhe me konë nanë në shpe? Në fillim kom pas shumë vështërsi, se kom fillu prej zeros, mësë me thonë prej jo zeros, po ma poshë se zero. Se une kur mas lufte me njëherë kom fillu,